Nësë është e mundshme, vesta, po besoj e kemi një animacion shkurt të cilin e huazova prej kolegve të Kosovo 2.0, veçet të regon se si ka evolu paga minimale edhe në Kosovë, edhe në rajon, nëse më duhet më këthuj kështu dhe nëse nuk e kemi ndalje. Kosovë e kini 130 euro prej 2011-ës kur ka fillu, edhe shikoni që ka ndodhë me vendet tjera të rajonin, nëse mund të të lëshot. Kjo ka qenë koha kur janë miratu pagat minimale, në Serbi ka fillu prej 212, në Serbi më pas rritet, në Shqipëri ati kur na kalon në 2012 me njëherë, edhe më pas progresivisht e shojmë se si rritet paga minimale në krejt vendet e rajonit, Kosova metën 130 euro, edhe deri në 2021 në Kosovë nuk ka rritje për 10 vjetë prej kur është e mnu, kurse përshini progresivisht në gjitha këto shtetet e rajonit, përbesoj deri në 2021 e keni po që rritje është shumë a e madhe. Këthemi në... Në 170 e Kosovë. Se janë dy paga minimale. Dy kategori, po 130 është në 35 vjetë. Jo, po shumica e pagës minimale është në 170. E njëti legjësht. Po e lëm 170 si pagë. Pytja është, edhe sa është kosto 77 milion më zgabufshë, është krejt për skemave të veteranve? Skemave të veteranve dhe për 36.000, eventualisht 37.000 veteranve. 77 milion e. Po, që marrin pagë. Dhe nëse...